Jem si t'jem, unë s'e kam problem, mua jam mësuar me këto gjëra, por ti të paktën nuk je i keq në shpirt. Ti je i keq në shpirt se po e mjeron atë gocën aty. Të vi, të të vi keq që sillesh. Unë s'po meroj asnjëri. O Derman, nuk po meroj asnjëri. Mua më erdhën historitë, nuk i solla unë. Unë nuk i erdha askujt nga mbrapa, më erdhën mua. Ajo erdhi me këtë histori, pse nuk zgjodhe zotrote të qëndroje i vetëm, siç erdhe vetëm, po sa erdhi ajo goca fillove t'i kërkoje takime, dreka, darka, kërkove një surprizë në studio. Nuk të vjen zor nga vetja që i shkon nga mbrapa për të arritur ke unë? As të vjen fare turp, as të vjen fare turp nga vetja. Unë shikoj veç e veç juve, se unë nuk e besoj kurrë që jeni bashkë. Për mua jeni veç e veç. Po ti nuk e turp, e kupton se dashuri mes ju të dyve. Po fare. Unë e kam thënë gjatë gjithë kohës, ju jeni veç e veç. Ju jeni dy ishit dy parazita, fallco, që keni ndërtuar një histori dhe prej saj keni ardhur dhe këtu në Big Brother. Dhe po përfitoni prej kësaj historisë. Tash ju u bëtë tre parazita për ta bërë pak më interesante këtë historinë, këtë telenovelën spanjolle. Por ide diku është diku është i vetmi problem që nuk dini të ushqeni veten tuaj. Sepse si në fund të ditës jeni parazita dhe gjithmonë do kërkoni që gjithmonë t'u japin për të ushqyer. Doni të hani nga dikush tjetër. Dhe nga vetja juaj keni mbaruar që të Nga ty po hamë. Ti duhet, po normal nga ne të gjithë. Po iko i mbaruar ti e kockë e lëkurë ti s'ke ti s'ke një pikë. Ti kishe mbar. Po. Po iko i mbaruar ç'të hash nga ty mo, ç'të hash nga ty mo. Ti e ke mendjen të lozësh me butone me zyrën e tretë, ti deri aty shkon. Më tregon. Se deri aty je ti, po të përshtatem ty aty. Po ti, jo, ja thua dhe Erikut, ja thua dhe tjetrit, ja thua të gjithëve. Po kam shprehur dëshirën gjithë. Ah, ja shikon, deri aty je ti tani kanë dëgjuar të gjithë. Kanë thënë, po ky ç'ne do t'ia hajë kaq shumë syrin. Po, T'ia hamë dhe ne. Hajde më hani dhe më. Është kam parë ty ata.